Edi Rama, po, ka 8 vite në pushtet, por i kthimi Jo, i ka qenë 97. në pushtet si kryeministër po flasim. Po Sali Berisha që ka qenë në 90, 91-shin kryeministër, president, Sali Berishën, në i qofë se mund humbi të zgjedhjet krasosh Berishën me Ramën. 2013-ën. Jo, dua të them për jetëgjatësinë e një lideri. Pra, rikthimi i Berishës humbi në 2013-ën, rikthehet sërish dhe kërkon sërish një tjetër mandat. E ka shprehur. Se që kërë bërë në Itali, kjo është sistemi shqiptar dhe kjo është problemi. Për mendimin tim, ne duhet kishim kufizime për kryetar bashkije, kufizime për kryeministër, sepse presidentit nuk ka fuqi, dhe kufizime për deputet. Në qoftë se ne mund të vinim kufizime, sepse ju mund të thoni që përse të vendosim kufizime. Po aty janë dhënë për shembull kushte që 30% janë femra. Do të thotë dikush që pse? Mund të jenë 40% dhe 50%, por në mënyrën kur ti ndërhyn, do të ishte në të mirë Shqipërisë. Dihet që tek ne zgjedhjet vijnë pa diskutim. Është nuk është krimi paguan, pra mënyra për të ndaluar këtë është t'ju dhe mandat. Në qoftë se ndalohen dy herë, do shpëtonim nga emrat që ju that. Po, ndoshta kush e shikoi?